Zëvendëskryeministri I parë për Integrim Evropian, Zhvillim dhe Dialog I Republikës së Kosovës, Besnik Bislimi, një ditë më parë ka udhëtuar drejt Brukselit, gjersa sot në Bruksel pritet të zhvillohen takimet e radhës së nivelit në kryenegociatorëve në procesin e dialogut. Në fokus të jetë zbatimi sekuencuar të Marrëveshjes Bazë dhe ankesit të zbatimit. Javë më parë Bislimi kishte thënë se ideja për sekuencim ishte ndërmjetësit Lajçak, ku njëra palë bën diçka dhe pastaj pala tjetër, dhe kjo sipas tij është bërë që të mos krijohet një disbalans, ku njëra palë merr shumë edhe nuk është e detyruar të ofrojë diçka. Ndërkaq, pas takimit të SH-s të 15 majit në Bruksel, përfaqësuesi BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak ka folur për vizitën e tij në Prishtinë dhe Beograd gjatë javës që po lëm pas, dhe për takimin që pritet të mbahet sot në Bruksel.